Shihni këtu, është një panel diellor, i cili është simboli i energjisë së pastër diellore të cilën ne e kemi me shumicë. Nisur nga mundësitë që të ofron kjo lloj energjie, ne kemi zhvilluar një projekt i cili kishte fokus energjinë dhe inovacionin. Gjithçka e fokusuar për të rinjtë. Unë jam Tresi Trebicka, jam 33 vjeç dhe jam eksperte e zhvillimit vendor me fokus energjin, mjedisin dhe klimën. Unë bëj pjesë në këtë komunitet shumë të mirë që quhet Këshilli Mjedisor i Tiranës, është një grup informal i përbërë nga ekspertë të rinj të fushës së mjedisit, të cilët bëhemi gjithmonë së bashku për të shtyrë përpara projekte të fushës së mjedisit, ndryshimeve klimatike, ndërgjegjësimit qytetar në Tiranë. Dhe aplikuam së bashku si grup informal tek thirrja e European Youth Capital i Tiranës për të bërë këtë projekt i cili ishte me fokus energjinë dhe inovacionin, sepse menduam që ka shumë gjëra që duhen bërë ende, sidomos në fushën e energjisë dhe sidomos nisma të cilat duhet jenë edhe më shumë në fokus të politikë bërjes sot. Duke qënë se rinia dhe brezi tanishëm është ai brezi nëse pas njësër do rritet dhe do jetë përgjegjës për implementimin qoftë në aspektin politik, qoftë në aspektin e projekteve, teknike, know-how të gjitha me radhë të këtyre lloj projekteve të cilat dikur kanë qënë shumë inovative, tani po bëhen normalja, atëre duhen shtyrë gjithmonë më shumë. Dhe kështu që menduam që fokusi ishte që të bënim diçka për të trajnuar brezin e ri në mënyrën se si ata i mendonin, se si i sillnin këto inovacione në Tiranë. Projekti zgjati 2 muaj pak a shumë, që nga faza e fillimit, inception, deri te faza e trajnimit, u përfshin 20 student, të cilët ishen nga Universiteti Politeknik i Tiranës kryesisht, po kishim dhe nga Polise dhe universitetet të tjera, të cilët ne informuam për këtë projekt që ishim duke realizuar dhe i ftuam që të merrnin pjesë jo vetëm për të trajnuar në aspektin e ndryshimeve klimatike ku qëndron roli energjisë dhe cilat janë inovacionet që po ndodhin në fushën e energjisë për të adresuar pikërisht problemet për ndryshimeve klimatike dhe ndotjes së mjedisit dhe bashkë me trajnimin që studentët morën në çfarë po ndodh sot në kuadrë të ndryshimeve klimatike, ku janë problematikat kryesore, çfarë inovacione po ndodhin në botë, ata kishin gjithashtu mundësinë që të propozonin në bazë të të njohurive të tyre, po në bazë edhe të asaj çfarë morën gjatë trajnimit, të propozonin disa projekte, iniciativa kreative, inovatore që mund të zbatohen në Tiranë, që po zbatohen në fakt në botë, por këtu te ne normalisht vinë pak më me vonesë ose janë ende në fazat e fillimit të tyre. Ata u mentoruan, u trajnuan, u shtynë që idetë e tyre në bazë të asaj çka kanë mësuar dhe në universitet, por edhe gjatë trajnimit, ti sillin me në farë propozimesh pak më konkrete, duke treguar dhe aspekte teknike se si do mund të funksiononin. Dhe objektivi ynë ka qenë që të nxirrnim të paktën një ide të mirë, të cilën nesër pas nesër si grupi Këshillit Mjedisor që jemi dhe që mblidhemi dhe mundohemi të shtymë përpara projekte për qytetin, të kishim mundësinë që t'ja propozonim bashkisë së kryeqytetit, bashkisë Tiranë, apo dhe organizatave të tjera, apo dhe donatorve të tjerë në vazhdimësi që të mund ta realizonin. Pra, si projekt ishte diçka që nuk përfundoi me trajnimin, por është diçka që ka nxjerr një propozim apo disa propozime të mira konkrete që ne do shtymë me kalimin e kohës. Propozime kishte shumë të mira, me thënë të drejtën kam qenë goxha e befasuar nga studentët sepse
nuk kanë shumë mundësi praktike apo nuk kanë base atë ambientin e përshtatshëm që gjithë idetë e tyre që kanë t'i realizojnë, por në njëherë propozojnë ca gjëra shumë të thjeshta dhe të mira, edhe kështu që unë po marr për shembull një propozim që më pëlqeu shumë sepse është shumë bazik. Një polici shtrir, le të themi, me një pjesë mekanike që kur kalon makina sipër apo njerëzit, po në përgjithësi është për makinat, në sajt të fuqisë mekanike të shtypjes, ajo prodhon energji. Imagjino sikur ne të jetonim diku ku nuk ka gjelbërim, ku nuk thithet ajër i pastër, kur uji që pim është i ndotur, ku çdo gjë rreth nesh është gri, si do ndiheshim neve kur zgjoheshim në mëngjes? Ndërkohë që kur jeton në një mjedis të pastër, të qëndrueshëm, po flasë edhe në aspektin klimatik, normalisht ajo është shëndet për ne, pra mjedisi i shëndetshëm është shëndet për ne, por nuk është thjesht kjo. Kjo është, le të themi, në vija të përgjithshme. Gjëja kryesore që pse ne angazhohemi sot, është sepse është jo vetëm për të shëndetin e qytetit, por ne angazhohemi për shëndetin e planetit në përgjithësi. Nëse ne vazhdojmë me të njëjtat praktika që kemi vazhduar këto vite, këto dekada të fundit, ne nuk e kemi jetën shumë të gjatë në këtë planet. Pra, është diçka që nëse ne luftojmë për të patur një mjedis të shëndetshëm dhe që ndryshimet klimatike të mos jenë fatale për ne, ne po sigurojmë qëndrueshmërinë dhe jetëgjatësinë tonë të planetit dhe fëmijëve tanë. Pra ne nuk po mendojmë vetëm për brezin tonë tani, ne po mendojmë për brezin e fëmijëve tanë. Dhe kjo duhet të jetë. Brez pas brezi, të gjithë duhet të bëjmë më të mirën që mjedisi të jetë i pasër i shëndetshëm, por jo thjesht në aspektin e bukur për t'u parë me sy, por edhe në aspektin të mos rriten temperaturat përtej normales, cila do sillte mungesë të resurseve. Mungesa e resurseve sjell konflikte. Konfliktet njëra pas tjetrës, probleme ekonomiko-sociale vazhdojnë mjedisor dhe cikli nuk përfundon kur. Pra, le të themi që shëndeti mjedisit, shëndeti planetit, shëndeti ynë si qenie njerëzore. Nuk duhet parë në aspektin e vogël, duhet parë në aspektin e madh, por nuk mund të bëjmë dot shumë pa filluar nga gjërat e vogla aty ku jetojmë dhe në qytetin tonë. Mendoj që Tirana ka bërë goxha punë të mirë këto vitet e fundit sidomos. Pa kam parë që mjedisi ka qenë gjithmonë më shumë në rritje si fokus dhe normalisht ka shumë punë ende për të bërë, nuk mund të krahasohemi kurse si me vendet e tjera të Evropës, të cilët janë edhe le të themi në këtë aspekt më të mirë edukuar, por kanë edhe më shumë resurse financiare, resurse humane dhe gjithë know-how se si ti zhvillojnë edhe ti shtyn përpara këto sa më shpejt. Por Tirana është në rrugën e duhur sepse mendoj që është kuptuar rëndësia e këtyre nismave inovative, rëndësia e të paturit një qytet sa më të shëndetshëm të gjelbër. Janë bërë goxha plane dhe projekte të cilat e shtyn përpara agjendën e gjelbër të qytetit, kështu që për këtë pjesë jam optimiste. Më vjen mirë që kam qenë pjesë e këtij kontributi së bashku me kolegët e Këshillit Mjedisor Tiranë, po edhe kolegët me të cilët punojmë nga Bashkia e Tiranës edhe organizata të tjera lokale. Ka shumë të rinj që po bëjnë punë shumë të mirë dhe shumë organizata apo nismëtar të ndryshëm që merren edhe në mënyrë vullnetare për të çuar përpara agjendën e qytetit, kështu që kjo gjë më bën shumë optimiste, por pretendoj ende më shumë. Pjesën e energjisë së rinovueshme, kam shumë dëshirë që ta shoh të zbatuar kudo. Normalisht kërkon pak kohë edhe resurse financiare të cilat në rastin tonë e kemi pak më vështirë, por do bëhet. Ajo që ka dëshiroj të shoh më shumë base është më shumë parqe, gjelbërim. Kursit e bicikletave po shtohen, normalisht dëshiroj të shoh më shumë. Base më rëndësishmja është nisma edukative. Sepse në qoftë se brezi i ri nuk edukohet, atëherë edhe mundësia e tyre nuk do shohim aspektin siç e shohim ne që jemi ekspertë mjedisit. Ne nuk e kemi thjesht nga pasioni, ne e kemi mbase edhe nga puna që bëjmë, nga shkolla që kemi mbaruar, që e kuptojmë pak më mirë. Dhe të tjerët kanë nevojë të edukohen për këtë pjesë, ata që nuk janë të fushës apo që kanë mbase prioritetet e tjera, kanë nevojë që
dit për dit, qoftë nga shkolla, qoftë nga familia, qoftë nga shoqëria, dhe sidomos nga media që nuk e bën këtë pjesë dhe aq sa duhet. Mendoj që është shumë e rëndësishme edukimi qytetar për mjedisin, por dhe për ndryshimet klimatike.